Van de dëdhën e për Novavax janë më të mëdhat që jepen nga operacioni Warp Speed. Programi është pisë bardhë që synon të përshpejtoj qasjen tek vaksina dhe trajtimet për të luftuar koronavirusin. Këto fonde do të sigurojnë prodhimin e 100 milion dozave, të cilat do të shpërndahen duke filluar nga 3 mujori 4 të këtij viti dhe mund të përfundojnë deri në janar ose shkurt të vitit të ardhshëm. So let's say January or February of next year. Fonde do të mbulojnë gjithashtu koston e fazës së tretë dhe më të madhe të testimit të vaksinës tek njerëzit që mund të fillojë qysh në tetor. Njoftimi pason një investim prej 456 milion dollarësh për vaksinën eksperimentale të kompanisë Johnson & Johnson në mars, një fond prej 486 milion dollarësh për Moderna në prill, dhe deri në 1.2 miliard dollar mbështetje në maj për vaksinën e kompanisë AstraZeneca që po zhvillohet në Universitetin e Oxfordit. Qeveria amerikane i dha gjithashtu kompanisë Emergent BioSolutions 628 milion dollar për të zgjeruar kapacitetin e brendshëm prodhues për një vaksinë të mundshme të koronavirusit dhe ilaçeve për të trajtuar COVID-19. Një vaksinë është sigur dhe efektshme, shihet si kritike për t'i dhënë fund një pandemie që ka marrë mbi gjysmë milioni jetë njerëzish në gjithë botën, rreth 1/4 e tyre në Shtetet e Bashkuara. Në maj, Novavax mori një financim shtesë prej 388 milion dollarësh për zhvillimin e vaksinës COVID-19 nga Koalicioni për Inovacionet e Përgatitjes Epidemike, pas një investimi prej 4 milion dollarësh në mars. Në qershor, Departamenti Amerikan i Mbrojtjes i dha kompanisë 60 milion dollar për të mbështetur prodhimin e 10 milion dozave të vaksinës së saj në vitin 2020. Kompania është në proces të transferimit të teknologjisë së saj të vaksinave tek një prodhues kontraktor i pa identifikuar që ka dy lehtësira të mëdha prodhuese, tha drejtori ekzekutiv Stanley Eric. Kjo është përveç punës që po bëhet nga Emergent BioSolutions, që po prodhon doza për të furnizuar provat klinike më të vogla të hershme dhe të mesme të kompanisë. Novavax gjithashtu ka një fabrikë prodhuese në Republikën Çeke dhe shpreson të ketë dy të tjera në Evropë dhe një në Azi. Kompania po punon gjithashtu me një prodhues në Indi.